je, mor vlla, ku je, se kam kaq kohë që nuk të kam pa. Ah, moj motër, moj motër. Ah, moj motër, moj motër, që jam të hek, moj Ke, mor motër. vlla, ça ke që ban ashtu? Ah, çfarë hallit kam, moj motër? Po çfarë hallit ke, mor vlla, he, je zanë me njeri a, ça ke? Ja, ja, me atë gru. Me cilë gru? Me grun teme, më se s'kam 20 gra, me grun teme. Ah, xhelozi? Ja, pa besi. Pa besi? Pa. Gruja jote? Pa. Ça flet më jam, nuk e besoj, po ajo është një grua e mrekullueshme, ça flet? E mrekullueshme? Ha. Ka një muj që është tërbu krejt. Pse? Çohet natën e i ke shetit nëpër rruga. Natën? Pa se, e natë ma kanë pru në shpi dy fshesagji. Ua, po pse, ça ndodhi? Ha, pa pra, po i natë tjetër, ka në shpi me polici. Po pse me polici? Një dy djelm të ri, ishin dashtë me ngatrru, që ti e din ata. Oh, po mirë, a e ke zbulu se ku shkon natën? Po. Ku? Del e më kërkon mu nëpër lokale.